Për të kursyer energjinë ka vendosur të aplikojnë teknologjinë e re për ndriçimin e rrugëve. Në rikonstruksionin e aksit Prush-Gropaj të komunës Vaqar në Tiranë, Fondi Shqiptar i Zhvillimit po përdor fotovoltaikat. Sigurohet autonomi dhe nuk ka nevojë për ndriçim, dhe për pagesat që duhet të bëj komuna. Është herë e parë që ne sot po eksperimentojmë një teknologji të re të ndriçimit rrugor. Është fjala për fotovoltaikat, është një eksperiment i bërë me një kompani shqiptare të ndërtimit të ndriçuesve. Kanë independencë disa ditore edhe në kohën që janë me shi. Sigurohen kuptohet që një autonomi dhe s'ka nevojë për ndriçim dhe pagesa që duhet bëj komuna që shpesh herë janë të rënda për buxhetin e komunës. Kryeministri inspektoi punimet për të parë me sytë e tij zbatimin e teknologjisë re. E para, kjo është energji e gjelbër e plot që futet. E dyta, kjo na zgjidh problemin e tmerrshëm të vandalizmit dhe të vjedhjes vazhdueshme të kabllove nëpër rrugë. E treta, kjo na zgjidh problemin e shpenzimeve të pushtetit vendor që praktikisht i ka të detyrueshme dhe që nga tjetër është një akumulim i madh borxhesh në raport me kompaninë e shpërndarjes sepse nuk paguajnë. Shtyllat e ndriçimit nuk është e nevojshme të importohen. Rama ishte në fabrikën e prodhimit, por tha se duhet transformim për sa i përket ndriçimit të rrugëve. Është shumë e rëndësishme që ne të bëjmë një transformim të madh në këtë pjesën e ndriçimit në rrugë. U bë që sharake, gjitha ndë erësirë në autostrada, gjitha do investime. Kryeministri i theksoj se prodhimi vendas përbën për parësim, për shkak të kostos më të ullet dhe mundësisë mirëmbajtjes së tij.